Përshëndetje njerëz, shpresoj që ju kam mirë. Mirë se vini në kanalin tim, prapë se prapë. Sot kam e bë videon. Kam e bë videon të ndryshësojnë, se shumica kanë pyetë për tom. Për fillim, do me thonë, ta shqerum se unë nuk jam profesionist, asë nuk mirë në aqë me këtë punë, asë nuk kam kur së të krym, kështu që thjesht për bëj videon të i bëhë thënë që shdi on vetë për veti shindri që. Eh, tash, të i bëhë thënë, ju, besa njëherë ju të regoj krejgjona që i kam për thënë, ta ne mundë me mja fillu të ndrejtësojnë, i kam katastrofë. Kjo është hera të tretë që jam të ndrejtë, jam të bëhë këtë video, se asë njonis për më pëlqenë. Shpresoj që kjo ka me dalë që është duhet. Eh, kjo është tavolina për thonjë. Tavolinën e kom porositë me një që me thonë si pjatës është, vetëm të markuarve këto është në prizen. 50 euro gjadhe i që shtë diqka, dhe me thonë. Këta e ku vënu se pëshin e pëse, se deri tash e kisha shkatrun është. Tja nisëm prej fjokës. Si që përshën e kam dy gjela, tjetër në kom lënë në frizë, se shumë pëm livret, kështu që e lash pak e lash pak me ardhë u forcu. Edhe këta kretë janë gjela, këta primera, këta janë nga Victoria të tretjen ka 3 euro, ka 9 euro. Kylli po kjo është që e përdori për tipsa, e kom lënë Bosni 12 euro. Këta janë gjela për French, I guess, kjo është i bardhë. Dzidzat më nimi blej ku do. Këta kom blej një bej. Gjeli që më kam bejt nga pink. Për fundimin e kam mat nga pink. Pinku u qelë në prezent dikon për bol 5 story fitnessit. Përshini dhe më thanë këto letrat për mi rritajnë. Qështu dishka. E dhe një sigur të ku mundën i mi gjitë këto, këta kanë faqën e vetë, një gjellë kushtën 30 euro, a morë shumë herë e bojnë edhe akcion të mirë, dhe me thanë. Kjo shishe mundën një me gjitë në to shqitorit e lira, besoj, këta kom blenë në pink, do me thanë prizërën, këto i kom blenë gjambo, këto në Bosnje, edhe këta në Bosnje, nuk kushtojnë asë këto shumë. Nështë 2-3 euro, tash ato kanë edhe originale, janë ma shtrajta, normal. Edhe këto, edhe kja është nga pink. Nuk e di, nështë nëso 1 euro 2. Drita, ose lampa, e kom blej në Bosnje, 50 euro ka kushtu. Këta kom blej këtu me një faqe, amo kobe, nështë nëse e gjojnë e faqe kushisin qësi, ja loj poshtë në linkun. Edhe këta maqinën për mi gërithënd e kom blinë Bosni, ka kushtu 50 euro, gjadhe i, qështu diqka. Eh, gjelat, përmënojnë gjyrat, krejt i kom blinë, do me thënë, në to shqitorit e lira, ka një euro që kushtojnë, se nuk mendoj që në gjyra lunë rol, për shambull, si gjeli, ose si primeri. E kam këto, e kom blinë Bosni, dhe tërë, për mu, okej është, halo, pëmpunën, kështu që nuk përsho pëse me blinë ajo ma që nejtë, kurse këta është, për mu është okej, s'ka pëti. Edhe tipsa të bardat, ma nuk pi përdori, nuk e di as vetë, amo, në fakt e di, se këto clear dhe që ishë ma poster përduken, si vetë mu thënë që më kanë rritë. Përmendoj gjelin sa do që mund taj kjeka. Kjo maqina, me thonë maqinë se nuk e di që ka e mërën, është shumë e fortë, kështë normal është që
njerës së në dërojnë, gjeli që ka kam betë, të shene, hikët me, nuk e di shu ka jamin, kështë që, let's go! Mas e hika gjellën, edhe ndreqa formën, something like this, edhe duhet mi pasru këtona, onë shumë me uraj kur qëkaj dikon mi ndrejtë fënd, edhe së mi pasrujnë që është duhet, kjo është alkoholi, autrekova, edhe, me këta, pak ishti, e fosë në alkohol, ups, edhe vetëm, kolaj, ishtu një masë që i kemi ishtu ta ndrojmë opa e marëm këtë edhe apet shumë kolaj me pastru me përgadit tonin për gel tani i marim këto kam i thonë gërshon apet në alkohol edhe i kjekom si që ja u trygova tash në këto sanë që i kom fej i në gjesëm tipsat? Qa është me nësi kur të në gjithë një tipsat? Të me thonë me euro me gjithë euro të manë të me thonë qka është me nësi për lepokun? Opa nuk duhet me qitë krejt të me thonë vetëm anësh kështu që kur ta një gjithë një lëpako duhet më shpëndonë krejtë këtë pjesën altë si masi që e regulojnë formën edhe në gjithë në thëndë e përdojmë të premjerin nga Victoria si që kom thonë fillim është 9 euro
Un e di që premieri qitet në krejtë thonen, tash. Dikon kom po që qisin vojzat vetëm në thonen e këtenve, tonen të me thonë, e në fake you. Amo, nuk du me riziku, se është kështu shumë ko po merë. Kështu që unë bili krejta... Next, e qisim bazën. Edhe kjo është nga Victoria. Ju tregova që është 9 euro. Nëse Dania e ulloj linkun poshtë. Dhe më thonë primary nuk tirët në lampë, ama baza po. Ky është gjeli që e kom blej, në tyren e ka extremely cute. Vëtëm pa. Tara, my favorite color. Kështë që, let's go. On fillim para se me qitë gjelin që është duhet, ue, ko ka në gri krejtë. Para se me qitë gjelin që është duhet, kam qef vetëm me ly pak, sa me kop për boz. Para se e qes gjelin këta, do me thonë se është hera para është që për përvoj, e qes këta në bosën e kom bli është diqka si milk. Dhe pak shumë, dhe me thonë shumë një slajt hol për mu dukë si këta tjerë. Masi që u tërë kjo gjeli shumë u ka në gri. Unë kam qef. Edhe kam qef për mos me mu thithojnë, të edhe kam qef me pas që ka me gry, tani. Dhe me thonë mi nëri që pak me trash. Zakonisht kë gjell, këto temperatura është si uj, kështë që ju të regova që anë e kom shti në frizë. Tëntërërën, tëntërërën. Gjithë pak e këthej, kështu që me rakrit në vend vitin. Yeah. Something focus, where are you? Something like this. Unë janë isa migrë, jam më... Arama me bo video, shte që të bom formën në hikëm gjelin që është i tipërt. Së në gjësë qësë në kjellë ma shumë, pëse nuk jam e sigur të sa duhet, mos është pak, mos është, mos më thejen, që është gjësë, mendoj. Në gjyre një bërë në thëndë. Në gjyre është të mënë verëve. Nësa të pestre burë pak. Dhe më dhënë e mërë këta. Shtë dhe të ishtë pastruën. Thank you.
Ach, tada. Du har det kommit med chatten djur. Tash. Topkoten. Ash nga, så tjep rösen är nga Victoria. Kostan nandaro. Tats. Ska ni ska med sådana som. Von dem du kannst und das einmal und ja. Algef Ikruta även kom och sagde så tycks. I mat faktor vet han samma mot och kompakt med Macute. Tada!